për të hequr çdo dyshim në lidhje me vaksinimin, tre ish presidentët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës kanë dalë vullnetar për të hequr çdo dyshim. Ju a do dilnit vullnetar dhe a do ta bënit vaksinën apo jo? Çdo tre mafiosa, çdo tre maskarenj. Maskarenj, ha? Ata kanë shpikë atë dhe do ta bëni gjë. Barack Obama, George Bush dhe Bill Clinton. Këta kanë dalë vullnetar që të heqin çdo dyshim të njerëzve. Po kemi dalë vullnetar. Do shkosh te di? Po. Të shoqërohen se janë këtu te kafja këta tani të tre. Po, hajde. Hajde ikim bashkë. Të tre. Ja pra, ish presidenti të shtetit. Po këtu të tre, ku jemi të tre? Këtu po te kafja këtu ikë. Po jo, burrat. Vaksinimi duhet. Duhet vaksinimi. Duhet vaksinimi. Ai që nuk e bën ne ka kafë gabim. Është gabim i madh bile. Do të bësh vaksinë, ha? Do të bësh sepse duhet që të arrihet edhe imuniteti turmës. Disa e kanë, disa e ka kaluar, disa dhe e bëjnë me vaksinën, atëhere kjo, po të duesh të gjithë shokët, edhe gjithë fajet vizin, edhe gjithë, komplet, komplet, do të bësh edhe vetë vaksinimin. Do dilni vullnetar? Po, dhe dalin. Do e bënit vaksinën, e? Po. Jo, asë dhe pa me fare. Nuk dhe pranoni vaksinën? Jo. Do mendoja, do më thënë që do të boja vaksinën. Nuk dhe bënit? Jo, ndje e mirë, nuk e di, se qa mund ndodhi me njëri unë. Vaksinën përpara ta bëjnë politikanët. E kuptoj. Edhe mjekët. Por qëse më sukses e bën gjithë popullata. Por qëse ata ikin tym, atëherë shpëton populli, mirë hat popull. Ju vetë do dilni vullnetar? Po kë? Për vaksinimin? Unë për vaksinimin, po ja, unë jam mbi 70 vjeç e lart, s'ka. Po çfarë lidhje ka me jeta është e shenjtë? Ë, jeta është e shenjtë, po. Vlen në çdo mosh. Unë jam e kam grupin e gjakut 0 pozitiv, unë kam imunitet. Ke imunitet? Po. Tre presidentët kanë dalë vullnetar për të hequr çdo dyshim lidhje me vaksinimin. Po le të dalin si duan presidentët, unë kam bërë gjithmonë të vazhdoj ta bëj. Do të vazhdosh ta bësh. Po kjo është çik ndryshe si vaksin. Se çfarë ka? Po ku ka pasur një Covid në Shqipëri? Pa, e njëjta gjë është o buri vet, po hajde. E njëjta gjë, ëh? E njëjta si vaksinat e tjera është edhe kjo se. E kuptoj. Respekt. Si mendoni? Inshallah. A di ku thonë të thjerë inshallah? Patjetër. Ha. Me leje Zotit. Pikisht pa Zotin nuk bën gjë. Dhe smunje nga Zoti, është ai hek vet. Edhe ajo është mirë me e bon, sepse njerëzit e shpërtoi edhe nga psikologjia. Nga psikologjia. Ka psikologjinë e keqe. Po besoj një Zotin, zëm dhe fare këta maj vetë për policin. Zëm dhe fare e punë. Dhe bën juve? Vaksinën e? Vaksinën. Po si mos ta bëj, vjen vaksina mos ta bëj, unë jam plak njëri, më duhet ta bëj patjetër. Patjetër. Po juve, shoku? Jo. Jeni shok dhe mendime të kundërta, po pse? Po mirë, kjo është e drejtë e ti, kjo është drejtë e jemi. Po pse s'do e bënit juve? Po s'dua të bëj, se nuk e di se qarë vjenë të të bënë. S'ke besim, ha? Nuk kam besim. Po kanë dalë këta pra, tre ishë presidentët, unë prandaj... A e ka bërë edhe ja. I Koresë, shumë mirë. I Koresë? Ba mirë. Apo s'të bindin dhe këta? Nuk kam bindin dhe këta. Sa për djeni edhe këti dikur do t'i mbushet... Do t'i mbushet mendje. Duhet pa tjetër që të kenë mundësi njerëzit të na shikojnë, duhet të klikoni këtu edhe do bësh gishtin kështu. Lezojnë qik tekstin tani ti, po mos e marrë gishtin që në fillim. Jo. Të ta vendosësh në fund. Tekstin be aty, unë po marrë gisht. Për të ndjekur më shumë video rreth programit ton, regjistroheni në kanalin zyrtar të Vision Plus në YouTube. Tu. Qartë, ja, ka që thjeshtisht.